programul din e-katërtë? Nesër do të kemi rreth mesditës, do të kemi një mbledhje të konferencës kryetarëve në orën 14 dhe më pas deri nesër do të kemi edhe ne të marim dhe ne kohën e nevojshme për të propozuar nesër konferencë kryetarëve raundin e 4-të dhe pastaj unë shpresoj që raundi 4 të jetë raundi përfundimtar i zgjedhjes presidentit. Natyrisht ky është një proces votimi. Dhe ju e dini që kushtetuta përcakton 5 raund. Por besoj që raundi 4 presidenti deri të premte. Po pse të premte? Ju thash, nesër do të kemi komunikim tjetër për të le themi në mbledhjen e konferencës kryetarëve, ju do jeni bashkë aty sigurisht se keni qenë gjatë gjithë këtij procesi dhe besoj aty do të dëgjoni edhe propozimin tim se kur duhet të mbahet raundi 4. Do t'i balla sa optimist jeni që presidenti ose presidenti i re do marrë më shumë se 74 vota, ose do marrë mbi 84 vota. Mish sot është sot. Ne do vazhdojmë të diskutojmë me grupet parlamentare në kuvendin e Shqipërisë për të siguruar një mbështetje sa më të gjerë. Nuk është e thënë që presidenti i Republikës edhe në raundin e 4 të zgjidhet me më shumë se 84 vota. Kështu që pse mos ta synojmë që të kemi një kandidaturë që të marrë për 8/3 pesave. Apo punoni për këtë? Po, fakti që dëshira jonë për dialog edhe pas ezaurimit të raundit 3 është po e njëjtë sikurse ka qenë që në fillim procesi, tregon që gatishmëria jonë është aty për të siguruar një mbështetje sa më të gjerë për kandidatin apo kandidatin për president të Republikës. Faleminderit. Ju faleminderit. Faleminderit. Më fal. Për Katranin me Boj, unë kam thënë dhe meqense jam ju lutem, meqense jam në këtë pikë, më lejoni të sqaroj një element që u krijua një, do ta quaj unë një zhurmë ose një stuhi në gotë lidhur me një procedurë të ndjekur nga Komisioni i Çështjeve Ligjore për kandidaturat e autoritetit të dosjeve të ish sigurimit të shtetit.